sërish në studio me kryeministrin zotin Edi Rama. Pyetja që artikulova në fund të pjesës parë, çfarë ndodh nëse LSI tret ministrat nga qeveria? Unë nuk dua ta besoj këtë gjë. E kam paralajmëruar. Dhe nuk flas me. Dhe nuk flas me nëse, por çdo gjë të paktën sipas meje duhet trajtuar dhe komentuar atëherë kur ndodh. Nëse e keni në skenarët e mundshëm, e keni do vazhdoni do qeverisni me zëvendës ministra si nano në vitin e fundit apo do kërkoni mocion që Partia Socialiste besimi Partia Socialiste nuk do të rrihet nga përgjegjësia dhe unë nuk do të rrihem nga përgjegjësia. Ne kemi një detyrim të përbashkët si koalicion ndaj popullit shqiptar që të çojmë deri në fund mandatin ton për të bërë deri ditën e fundit punët që na janë ngarkuar. Dhe unë dua të besoj që këtë detyrim ne do ta përmbushim së bashku. Ju këm gullet gjatë pjesës së parë të bisedës do unë që duhet të respektuar kushtetuta, duhet të respektuar kushtetuta, po ndërkohë në 2007-ën dhe kushtetuta parashikonte që të zhvillohesh data e zgjedhjeve, po ju ngritet problemin e certifikatave dhe Berisha ju hapi rrugë. Edhe një herë tjetër, këtu prap bëhet një spekulim shumë i madh. Zgjedhjet në 2007-ën janë shtyr nga 20 janari në 18 shkurt. Dhe janë shtyr brënda mandatit qeverisës të kryetarit të bashkive, ishin zgjedhje lokale. Po. Janë shtyr brënda mandatit qeverisës të kryetarit të bashkive, i cili skadon medaljen e rezultatit përfundimtar nga KQZ-ja. Po që në skadon, se shtyr 3 javë apo 3 muaj. Jo. Mjafton do unë që data e zgjedhjeve ishte fiksuar dhe shëncikat se kushtetuta u shkel pak apo shkel shumë. Jo, su shkel fare kushtetuta, po të përsëris prap. Në atë kohë nuk ka pasur limitet që kemi sot. Sot i kemi limitet shumë të qarta. Sot periudha zgjedhore është kjo. Mandati i kuvendit skadon në 9 shtator, pra deri në 9 shtator s'ka më këtu asgjë mbi dhe nëse nuk bën zgjedhjet dhe mbi të gjitha. Kjo është një përpjekje për të marrë peng Partinë Socialiste. Për të marrë peng qeverin... Nga kush? Nga qadra. Nga qadra. Për të marrë peng qeverin, për të marrë peng Partinë Socialiste, për të mos lejuar zgjedhje. Sepse ndërkohë është marrë peng vetingu, është marrë peng reforma në drejtësi, dhe shtyrja e zgjedhje që kërkohet, nuk është thjesht një shtyrje zgjedhjesh për të ikur gjykimit popullit në 18 qëshor, po është një shtyrje për të shtyrë në kalendat greke vetë reformën drejtësi, duke hapur një ndek shumë të madh me Bashkimin Evropian. Pra është një hulli që në qoftë se ne lejojmë të hapet, cënon drejt për drejt interesin kombëtar të Shqipërisë, jo thjesht interesin e Partisë Socialiste që është shkoi në zgjedhje në datën e caktuar dhe i thotë njerëzve, ja çfarë kemi bërë shumë, besoj, ja sa shumë mbetet për të bërë dhe për këtë ne jemi të vetëdijshëm dhe ja pse jemi ne që mund ta bëjmë atë që mbetet për të bërë dhe ja sa shumë ka për të humbur dhe shikojeni vetë, njerëzit sot po e shohin se është reale ajo që ne thoshim sa shumë ka për të humbur nëse Shqipëria. Ramiz Alia, zoti kryeminist, i shtyll zgjedhjet dhe tha që nuk mund të shkojmë në zgjedhje tha me bashkimet profesionale dhe bashkimin e rinis, organizatën e gruas. Bëjmë krahasime që për të respektuar pluralizmin. Bëjmë krahasime. pluralizmi është e drejta e çdo kujt për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Në kohën kur Ramiz Alia kishte bashkimet profesionale dhe bashkimet grash, kjo gjë nuk ishte e sankcionuar. Sot kjo është e sankcionuar. Pluralizmi nuk është detyrim për caktim që o do shkosh në zgjedhje ti o s'ka. Pluralizmi është liri. Do të shkosh në zgjedhje, shkon. S'do të shkosh në zgjedhje, nuk shkon. Pretendon që ti nuk shkon në zgjedhje, se këtu po bëhet një hata, mos shko, vazhdo të tregoj popullit hatan që po bëhet. Populli duhet të zgjedh. Dhe populli do të zgjedhë në 18 qershor. Këto krahasime nuk shkojnë, sepse nuk funksionon dot më procesi demokratik në Shqipëri, në qoftë se tolerohet një marrëzi e tillë. Që unë ngul një çadër përpara kryeministrisë dhe unë them, o
bie qeveria, o këtu s'ka zgjedhje. Kjo është marje peng. Demokracia nuk kupton garanci për pakicën, njësoj si për shumicën në një proces zgjedhor dhe garancit janë njësoj sepse institucioni që bën zgjedhje në Shqipëri është administrata zgjedhore. KQZ-ja, KZZ-ja, KZ-ja deri tek qendra e votimit. Dhe i gjithë ky institucion, piramid, është i ndar 50% shumica, 50% opozita. Pra, s'ka këtu se ç'a diskutojmë. Ashtu si kundër, e përsëris, nëse ka mekanizma të ri që mund vijen në funksionim për të garantuar dhe më shumë procesin, ne jemi të gatshëm, por nuk më takon mua, nuk më takon ne të shpikim çuditëra, sepse unë nuk e shoh realisht se ku qëndron problemi. Nuk e shoh ku është problemi. Zoti Basha rihodhi në vëmendje të opinionit publik kërkesën e tij që votim elektronik. Ju e pranoni? Bravo. Votimi elektronik e para punës një herë është një votim që dhe ata që e kanë eksperimentuar po e braktisin. Për para pak javësh, Ministria e Jashtme Franceze shpërndau një qarkore për të gjithë votusit jashtë Francës për cilët ishte përdorë votimi elektronik, duke thënë se votimi elektronik ishte indaluar për arsye sigurie, sigurie, dhe se ata duhet paraqiteshin tek konsulata, duhet merrnin në zhvillim tjetër. Nuk po flasim pra, për votim për email. Pra, nuk po flasim për votimin me email. Çfarë emaili më? Po, ajo do ato utrëmer andaj me email votojnë. Pra, do të them tjetër gjë, votimi elektronik sot si bankomati që hap fut kartën e identitetit dhe të shfaqë numrat e kandidatëve dhe vetëm bën touch dhe ndërkohë ke numëruar, ke votuar dhe vota është numëruar. Votimi elektronik, Babaramo, është një votim që në të gjitha rastet prezumon internetin. Dhe për shkak të gjithë pasigurive që janë krijuar nga hakerimet dhe nga historirat, sot edhe ata që e kanë dhe në gjithë Bashkimin Evropian, vetëm një vend bën zgjedhje me votim elektronik është Estonia. Askush tjetër s'bën zgjedhje me votim elektronik. Bëjnë zgjedhje pjesëshme, bëjnë zgjedhje lokale në njëherë, të gjithë e kanë braktisur. E parë, po ta zëmë se ne po e konsiderokemi. Është infrastrukturë, duhet që ato bankomatet të kenë lidhje me internetin në çdo qendër votimi, në 5500 qendër në çdo fshat të Shqipërisë, duhet jetë ai bankomati që thua. E në çdo fshat të Shqipërisë duhet jetë fibra optike. E në çdo fshat të Shqipërisë duhet jetë lidhja me 4G e ku diun se çfarë janë ato anë tjera teknike dhe kjo nuk është gjë që bëhet as për një vit, as për 2 vjet, as për 3 vjet. E para. Ekspertët e opozitës tonë edhe për 2 muaj bëhet. Ekspertët e opozitës janë të njëjtët që kur e kërkonim ne kemi kërkuar një votim elektronik, ne kemi kërkuar identifikimin elektronik të zgjedhësve, atë me gisht vetëm për vërtetimin e gishtit, dhe kemi kërkuar numërim elektronik. Ekspertët e opozitës e kanë refuzuar, por shënë si ka se shtanë ekspertët e opozitës, ata flasin si pas momentit. Ajo që ne mësuam nga i proces ishte se identifikimi elektronik ishte teknikisht i pamundur, dhe numërimi elektronik u bën dy projekte pilot, u bën dy prova dhe dështuan, dhe faktikisht, po ju them, një shpjegim shumë banal në dukje, po që ishte fakt i kompanisë që bëri provat. Fleta jone votimit me gjithë ato parti, 100 e ca parti, ishte faktikisht e pamundur të detektohej ashtu siç ne do donë. Ky është numërimi. Dhe kam ngul për votimin elektronik, që në të njëjtën kohë edhe voton, edhe vota kontabilizohet, edhe vota numërohet. Babaramo. Por po ju them, pse kërkeni don po kam ngulni që të ketë sa më shumë komisioner, ne nuk kam ngulim fare, ne nuk kam militant në procesin zgjedhor. Kur zgjidhja më e mirë është teknologjia, nuk është as me PS-n, as me PD-n. Po, dhe çuditërisht, këtë zgjidhje që është më e mira nuk e ka as Franca, as Anglia, as Holanda, as Gjermania. Gjermania e ka shpallur votimin elektronik antikushtetus. Pse? Sepse e konsideron jo transparent dhe të pa sigurt për qytetarin që voton. Gjermania, që është për teknologji, besoj unë, më e përparuar se sa Partia Demokratike. Kështu që
ky votimi elektronik nuk është opsion. Po t'ja u thuash, në Gjermani nuk janë vjedhur ndonjëherë zgjedhje. Po mirë, më dakord. U po ju them e ka shpallur antikushtetues. Edhe Hitleri me votim erdhi. Un po ju them e ka shpallur antikushtetues votimin elektronik. Antikushtetues. Ndërkohë që janë dy gjëra tjera shumë thjeshta. E para, un kam thënë gjithë ditën e parë, Partia Socialiste është gati që sot që t'i heqim komplet partit nga qendra e votimit, t'i heqim komplet partit nga numërimi. Me çfarë ti zëvendësoni? Me njerëz zakonshëm që zgjidhen me short. Njerëz që mund të jenë mësues, mund të jenë mjek, mund të jenë noter, mund të jenë gjykatës, mjafton të kenë një diplomë shkollë të lartë dhe mjafton të kenë një përgjegjësi përpara ligjit. Siç e kanë në Gjermani kështu bëhet. S'ka asnjë problem. Bie shorti në lagje të shkosh të paraqitesh atje. Po su paraqite e ke gjobën që të hikën komplet kredia shtëpisë. E kam thënë. E dyta, ne e kemi garantuar numërimin. Ne, Partia Socialiste, e kemi garantuar numërimin kur ishim në opozitë. Sepse sot, fal betejës tonë, çdo subjekt politik që mendon që ja kanë numëruar gabim, hap kutit. Hap kutit, bën rinumërim dhe nxjerr aty çfarë kanë marrë e çfarë kanë lënë, në qoftë se kanë marrë ose qoftë se si kanë lënë. Kështu që këto janë të gjitha alibira. Po në rastin e blerjes së numëruesve dhe të komisionerëve, siç u ndodhi juve në 2009. Po pra, ndodhi, ne kërkuam hapjen e kutive. Pa. Dhe në momentin kur hapen kutit, ka përgjegjësi të drejtë për drejt komisioneri dhe po ju njoftoj, ju duhet ta dini, po ju kujtoj që ka komisioner që kanë shkuar në burg. Kanë shkuar në burg pikërisht për falsifikim të procesit verbalit apo për falsifikim të numërimit. Mbasi janë hapur kutit. A keni menduar një skem që si mundet ta bindni opozitën të hyjë në zgjedhje? Çfarë mund t'i ofroni? Nuk kam menduar asnjë skem, sepse nuk është detyra ime të mendoj skema të tilla. Un jam kryeminist i Shqipërisë dhe un nuk jam në këtë detyrë për të bërë babysitterin e opozitës. Un jam në këtë detyrë për të garantuar që qeveria e Shqipërisë që un drejtoj të jetë krejtësisht në funksion të një procesi zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, që do thotë që policia të bëjë detyrën e vet, siç e ka bërë në zgjedhjet e fundit të parë, se edhe kur ne as në 2009, as në 2011, që patëm gjitha dhe kontestime, s'kishim gjë me policinë. Policia qëndroi korrekte. Pra, çështja e policisë që përzihet zgjedhje i përket shkuarës. Këto janë të gjitha prralla. Gjersa i kërkon opozita. Kërkon garanci që policia të mos jetë e përfshirë. Po s'është bërë përfshirë policia. Po kemi akuza nga dy përfaqësues të lartë të LSI-së. Që janë akuzat, në qeveri, më fal, don qar, një në po, qar, ministri që qar, nga Durrësi që qar, dhe deputeti nga po, Gjirokastra që thonë do unë që policia do ndihmoj Partinë Socialiste për të vjedhur vota. Ore, këto janë alucinacione. Këto nuk janë as fakte, as prova, as arsye për të hedhur balë mi policinë. Sepse policia e shtetit është vërtet një front që është shumë i vështirë lufte kundër kanabisit, por ama është sot institucioni më i besuar e shqiptarëve. Dhe kjo polici që u bë institucioni më i besuar e shqiptarëve, ka disa merita që nuk i ka as Partia Demokratike dhe as kushdo tjetër. Do flasim edhe për meritat e policisë. Që e shef policinë e shtetit si gogolin që do flasim edhe për meritat e policisë, por qëndrojmë tek raporti juaj me opozitën. Që pamjet parë mua më duket rigjid dhe nëse do citoja Ilir Metën, ai e konsideron arrogant. Po pse është rigjid? Si mund tjetë rigjit një qëndrim që thot hajde, as avokatin e popullit hajde, nuk po e jep një si, zoti Rama. Po që në avokatin e popullit në këtë proces? Se kuptoj. Po si tregohet om tek hapja si që ka tjet, tek nuk jam, fryma e bashkëpunimit nuk që mund të ofrohet babysitteri i opozitës dhe nuk di ta bëj babysitter. Ndërkohë Berisha jo ofroi. Nuk di ta bëj babysitter. Ofroi avokatin e se çfarë ofroi Berisha e tregojnë qoftë, ditët e grevës urisë qoftë gjaku në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Kështu që mos bëjmë krahasime të tilla se ofendojnë inteligjencën jo thjesht socialistëve, por të gjithë qytetarëve normal të këtij vendi. Se çfarë ofroi Saliu? Tani të vim tek çfarë ofrojmë ne, unë. Çdo gjë të ulen në tavolinë dhe të thonë, duam këtë në kodin zgjedhor. Po të gjitha ja përjashtuat.
Qeveria teknike ja përjashtuar. Monitorimin e policisë ja përjashtuar. Votimin elektronik. Jo, s'kam përjashtuar, jo, monitorimin e policisë nuk e kam përjashtuar fare. Nëse ka një mekanizëm monitorimi që mund mendohet, ne jemi të hapur, se kam përjashtuar fare monitorimin e policisë. Un monitorimin e punës policisë në zgjedhje, jo monitorimin e policisë tjetër, se policia është shtet. Është shtet, nuk mund të monitorojë çadra shtetin. Po të punës policisë në zgjedhje, patjetër. Ndërkohë që qeveria teknike është qishër në hell, do më është t'i thuash njerëzve, unë t'i them njerëzve disi shpuna, po ju më dhatë votët, ju më besuat, ju më mandatuat, po unë po e lë këtë punë. Po e lë këtë punë, sepse tashi du t'i marim me të mirë këta që janë mbledru këtu poshtë, edhe këta tani duan përveç pizzës, birrave, edhe bulevardit që e kanë zënë dhe kanë blokuar gjysmën e Tiranës, edhe pak qeveri. Si është kjo? Ku ndodh kjo? Ku ndodh kjo? Në cilin vend normal? Ne sot na duhet të fillojmë vetingun që të fillojmë negociatën me Bashkimin Evropian. Këto gjëra nuk kanë asnjë lidhje. A mendoni se mos krijohet një precedent se me demokracitë 96-ën Zoti Berisha jo të konsoliduar, apo me demokracitë ku njerëzit janë serioz me veten e tyre. Në 96-ën dhe Zoti Berisha flisëm në këtë... Qa krasim është bëmë? Se i bëmë të krasim? Krasim e të është dohën që opozita lasë zedhjet... Se i bëmë të krasim? Po më lërë të mbaroj këtën, të temë. Bavarama të lutëm shumë. Po më lërë të mbaroj këtën, të temë. Se u mendoj që ju keni një rol shumë të rëndësishëm në të proces. Dhe ju nuk mundet do të të bëni popullin për budala. Në 96-ën, opozita u gjakos hëngri dru sin harados. Dhe u detyrua të braktisi zgjedhjet në proces. Pra opozita nuk tha nuk futëm zgjedhje. Opozita hyrin zgjedhje, u shalua në një dru që ishte spektakl dhe që mori dhen në gjithë botën dhe u detyrua të ikte nga zgjedhje. Dhe pastaj, komuniteti ndërkombëtar i kërkoj përsëritjen në nuk e di se sa qendra votimi dhe Saliu tha jo, mbasi i kishte rrahur dhe mbasi i kishte uzurpuar parlamentin me dru. Dhe mori, nuk e di, i mori me dru, 90%, 95% të votave, dhe skraparin e tha, i mori me dru, zotëri, pra i mori me dru, po që krasim është përbëndani? Po, që krasim e përbëndani? Po, pas një viti, i mori me dru, detyrua ta lëj. I mori me dru, nuk i mori me të drejt. Meri 130 mandate, mendoni se është një peshe frikshme, apo ju duke do një fitore plebishitare. Këto janë pytje që unë mendoj që na umbasin seriozitetin e bisedës, sepse edhe jerë, ne po shkojmë në zgjedhje. Opcioni që ne mos shkojmë në zgjedhje, se këta s'duan të shkojmë në zgjedhje, për ne nuk ekziston. Nuk ekziston. Se kush do vinë në zgjedhje, se sa vota do marrin, këto do shikojmë në zgjedhje. Por nuk ka shans që Partinë Socialiste ta marri peng askush, për të thëmë. Askush, përsa ko jemi thjesht në drejtën tonë, ne duham të shkojmë zgjedhje dhe duham të ballafaqohemi për të bërë zgjedhje. Këta duham të marrin peng, ne peng nuk merremi. Këta kujtojnë se do marrin peng drejtsinë, bashkë me Partinë Socialiste, bashkë me qeverinë. Nuk kam për ta marrë dot peng, mund ta vonojnë, por drejtsisë në Shqipëri i ka ardhë koha. Është thjesht çështje kohe, por tani më drejtësia në Shqipëri është në agendën e ditës popullit shqiptar. Dhe kush i bie ndesh, le të shkojë pastaj t'ia tregoj popullit këto peshat e frikshme apo peshat e lehta. Për mua zgjedhjet duhet bëhen, opozita duhet marrë gjithçka që kërkon brenda kornizës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Ne jemi të gatshëm të bëjmë dialog. Por çfarë jeni të gatshëm të jepni? Sepse mos ja u përsëris prapë do unë që çfarë i keni refuzuar, duke përfshirë dhe votimin elektronik. Dhe pyetja drejt për drejt. Tek agenda për të cilët kishin rënë dakord. Votimi elektronik është një çështje të thuash, zgjedhjet nuk duhet zhvillohen në Shqipëri, zhvillohen në Han. Po këtë ne nuk e plotësojmë dot. Votimi elektronik është një çështje të thuash që zgjedhjet të zhvillohen në Han. Nuk ja plotësojmë dot. Në 18 qershor ne duhet bëjmë zgjedhje. Përse, si i marrin certifikatat për shumë në zonat e thella? Shkon internetit, por certifikatat në zonat e thella, internet ka në gjdo skajtë Shqipëris, jemi në 2017. Një, dhe kërta.
Por të qëndrojmë tek negociatat me opozitën. O Bavaramo, certificatat jepen në njësin administrative. Po aty çka votojnë? Njësia administrative, Bavaramo. Po. Shqipëria ka 300 njësi administrative, 300 e ca. Ka 5500 qendra votimi. Bëhen në çdo fshat ka ikuti votimi. Në çdo fshat ti thua çojmë votimin elektronik, nuk ekziston, nuk bëhet dot, është fizikisht e pamundur. Po të mlidhet dhe komuna e dikurshme të... Po mirë, tash do na biesh dhe ti ca pula këtu se isha te ylli ekipi dhe hëngrëm ca pula. Do na biesh ca pula tani. Po tani mua betra. Do bëjmë mua betra kia tani. Jo, nuk po bëjmë mua betra kia. Të lutem pra. Nuk po bëjmë mua betra kia. Do të bëjmë ti me kazanin tani kuzat me kazanin. Kjo është mua betra kia tash. Fillove tani. Po mirë, më hajde të shkojnë atje, të vinë andej, dalin këtej, po mirë, hajde, po bëjmë edhe ne këtu një na biesh ca pula këtu e po fillojmë ti rrepim e ti pjekim edhe vazhdojmë bisedën. Prapë te kazani. Hajde. Shumë natë ke kazan. Po çdo pyetje se ishim mirë, tash nuk e kuptoj pse e lëshova veten në moment. Jo, jo, unë se lëshova veten domun, po do me pulat nuk është në shijet e mia. Prandaj thash pra se unë prandaj thash po të ti tani, po. Po të qëndrojmë tek negociatat. Në agendën që paraprakisht u ra dakord, a përfshihej zgjedhja e presidentit? Sepse janë proceset që ndodhin në të njëjtën kohë. Jo, më përpara, u përfshi ajo që deshën ata, qeveria teknike data e zgjedhjeve. S'deshën gjë tjetër, ato përfshin. Jeni të gatshëm dohen që të negocioni me opozitën një president, emri një presidenti konsensual, si pjesë të një sëtëre, të një pakete për të dalë nga impasit? Nuk kam asnjë gjë që nuk negociohet përsa ko janë në dorën tonë. Në dorën tonë dhe në dorën time nuk janë e para mandati i shqiptarëve, pra qeveria, dhe e dyta data e zgjedhjeve. Këto dyja nuk janë në dorën time. Çdo gjë tjetër negociohet sepse është në dorën tonë ta negociojmë. Duam të ndryshojmë kodin zgjedhor, ndryshojmë. Duam ndërtojmë një mekanizëm caktuar për të monitoruar këtë apo atë, e ndërtojmë. Duam të diskutojmë për presidentin, diskutojmë. Duam diskutojmë për OKB-n, diskutojmë. Nuk diskutojmë dot që të shtyhet data e zgjedhjeve dhe që pushteti të lihet në çadër. Kjo dyja nuk diskutohen. Pushteti përcaktohet nga populli. Pushteti për qeverisur, pushteti për të përfaqësuar popullin në opozitë. Këto nuk mund të zgjidhe në çadër me këngë, valle dhe fjalime alucinante. Sa të qenit gatshëm diskutoni edhe zgjidhjen e presidentit. Një president konsensual. Çdo gjë, çdo gjë. Një president konsensual. Edhe datën e zgjedhjeve diskutojmë, edhe qeverinë diskutojmë, po aty nuk bijem dakord në këtë kuptim. Bini dakord on për idenë e një presidenti konsensual. Me ty? Jo, jo, me... Me negociator? Tani, qofse do të hymë në garën e batutave, qofse do të hymë në garën e batutave, e vazhdojmë, po unë them do të vazhdojmë bisedën në njërë normale. Po duhet ma duhet atë gjoj nga ata që të them se që mendoj. Ma bënd të pytim, bini dhe akord për presidentin konsensual. Kjo është... Unë për presidentin konsensual jam shumë interesuar dhe ne jemi shumë interesuar. Pytja është po s'pati konsensus, qëfar bëhet? Po s'pati konsensus, zgjedhet pa konsensus. Kjo është për opozitën, e vlefshme. Jo, jo, kjo është për ty. Ndërkohë që për opozitën, qëse opozita do ulet, do diskutojmë me opozitën çdo gjë, çdo gjë, çdo gjë. Me Partinë Demokratike më saktë, se opozita është koncept më i gjerë. E keni diskutuar me aleatin tuaj me ta zgjedhjen e presidentit? Jo. Nuk është. Në fakt, sa herë shfaqet, çdo 5 vjet në mënyrë frekuente, sa herë diskutohet emrat e kandidatëve të mundshëm për president, shfaqet emri Fatos Nanos. E keni takuar së fundi? E keni takuar së fundi? Të lutem se ishim shumë mirë. Mund të vazhdojmë të bëjmë një debat normal? E kam takuar, po. Pa tjetër. Jo, unë po bëjmë intervistë, jo debat. Takuar, jo, e kam takuar. Debatin e kemi me Lulzim Bashën dhe me Gjimer. Ku është pjetë, do të më pyesësh tani kë kam takuar unë, të them dhe të tjerë që kam takuar. E ke takuar? Kam plot njerëz që kam takuar dhe Fatos Nanos kam takuar, po. I keni normalizuar marrëdhënien? Tani, ç'a muhabeti është ky? Kë ke takuar? Jam takuar, takohem me njerëz nga më të ndryshmit.
do të bëj një listë njerëzve që kam takuar tani. Jo, doja të bëja doja të më bëni një listë kandidatëve që keni për president. Fatos Nano është në këtë listë? Bëram kaloj këtë pyetje tjetër se po bëjmë bisedë që po lëshon pak nga pak atë barkun e rakis bisedën. Ngrihet pra tani nivelin. Vazhdojmë me bisedën nëse ishim mirë. Pse ishim mangën pyetje? Unë si shmangën pyetjeve, po sepse këto janë biseda që nuk kanë lidhje, sepse kemi njerëz që na dëgjojnë dhe kemi tema që janë interesante për njerëzit. Njerëzit nuk kanë interes të dinë se kë kam takuar unë edhe se ku kam qenë unë. Njerëzit kanë interes dinë, për shembull, besoj unë, që po mirë, kjo që po ndodh, sa shumë mund të afektoj atë që ne mezi e kemi, mezi e kemi zoti Rama, ndërtimin e dur që është rritja ekonomike. Kam militant socialist që duan të dinë doon që lideri aktual është i ka normalizuar marrëdhëniet me liderin historik. Për shembull, mund t'ia ushuani kuriozitetin atyre? Jo, nuk kam nuk jam këtu për të shuar kuriozitete, jam këtu për të përgjigjur gjërave pyetjeve serioze. Jo thash, pyetjet e kam takuar, po e kam takuar. Pse Fatos Nano është njëri shumë serioz? Pse është përse është pyetja për kur përmendemi ne diskutimin serioz? Është serioz, por unë dua të flasim për gjëra serioze dhe mos marrim për gojë njerëz, sepse nuk jemi në një klub thashë themesh, lutem. Si jemi këtu për të marrë njerëz për gojë, lutem. Atëherë të flasim për një që është aktiv në politikën. Një tjetër njerëz, do merrem me njerëzit. Po me Ilir Metën, kryetarin e parlamentit. Për çfarë ra dakord në darkën e fundit që patët? Ju ku shkoni në për darka, shkoni për të rënë dakord për në gjë? Po kam përshtypjen se ishit për negociata, apo thjesht pat juve? Është një përshtypje shumë e gabuar, kjo që keni ju. Ne nuk në një darkë që mund të ketë qënë ndoshta e dyta në 3 vjet e gjysëm jashtë zyrës, ku ishim bashkë me kryetarin e bashkisë në pazarin e ri, nuk shkuam as për të negociuar, as për të parë juve. Shkuam thjesht për të ngrënë një darkë dhe ne, si njerëz zakonshëm, por që fatkeqësisht gjithë klubet rreth rrotull të katundit mediatik e kthyen pastaj në një histori pulash për të rrjepur e për të hedhur për publik. Në fakt, këto pula të rrjepura katundit mediatik, siç e quani ju, Ja hodhi dikush që ishte në atë tavolinë. Dikush i shoqëroi. Këto janë biseda me cilat merreni ju. Unë jam këtu për të përgjigjur çështjeve që kanë interes qytetarët. Po, pikërisht për interes qytetar. Të nesërmen në kohën kur gjithë mediat pas lajmit të shpërndar nga entourazhi juaj se u arrit marrveshja. Ta mbaroj, më lejo ta mbaroj pyetjen. Kjo është gënjeshtër. Juve jeni një katund mediatik që i prodhon... Kush ne? Jo, se po të ta kisha me ty, do thosha ti. Po këto në gjithdo studio, këshu thuaj, jo ti, po kush? Jo, shtem në gjithdo studio, nuk kam gjë me ty. Se ti nuk jetë e prodhusit e lajmeve të rreme. Nuk jetë e ata që analizojnë lajme të rreme. Ti komenton lajme të rreme, pa fajsisht, por, këtu jemi në botën lajme të rremë. Nuk kemi bërë asë një diskutim. Kaq i nonqen, kaq i pa fajshëm, nuk jam do unë, sa që po më thoni, po të qëndrojmë tek pyetja. Pas asaj darke, të nesërmen, kryetari i parlamentit doli dhe mbajti një qëndrim diametralisht të kundërt. Shpalli se është i gatshëm që të dorëzoj gjithë mandatet. Ishte një surprizë për ju? Për opinionin publik ishte. Ndërkohë që këtë bisedë e bëm në pjesën e parë të emisionit, unë preferoj që të flas më shumë për si unë besoj se ne do të rrisim shumë më ndjeshëm ekonominë, do rrisim shumë më ndjeshëm punësimin, duke luftuar njëkohësisht për drejtësi dhe për rritje ekonomike. Nëse ju dëshironi të dëgjoni këtë, unë do isha shumë i lumtur të flisja për këtë dhe njerëzit besoj janë shumë të interesuar din sa të bëjmë ne dhe si të bëjmë rritjen ekonomike të mëtejshme, si të shkojmë ne nga 3.5% që jemi sot, që shumë raport me 0.8%. Po të qëndrojmë të koalicionit. Këto janë kryesore. Do flasim dhe pra to, por të një donë jemi në një situatë krize politike dhe para zgjedhore. Krize jeni ju,
bashkë me çadrën që merrim me krizën. Unë nuk jam në situatë krize politike, unë shoh një krizë të Partisë Demokratike që mundohet ta eksportoj përmes jush kanaleve të komunikimit në popull. S'ka krizë politike këtu. Këtu ka një krizë nervore të Partisë Demokratike. Do bëni koalicion me Ilir Metën për këto zgjedhje? Kur të vi dita për të bërë koalicionin, do t'ju njoftojmë nëse do ta bëjmë apo do ta bëjmë koalicion. E ndërpresim pak çase për një hapësirë të shkurtër të publicitetit. Patjetër, shpresoj që pjesa e tretë të jetë kthim në çështjet e rëndësishme. Dhe kam përshtypjen se nuk do jeni kaq refraktar në përgjigje. S'jam refraktar fare, unë mezi po pres përgjigjen, po ti s'po pyet. Dhe do doja domun që në pjesën e tretë termat katund, kazan mos ti përdorni. Është një kërkesë e lumtur për kësaj dot.